filloj të shikon policia këtu në dhe, inshallah kalojmë shpejt në dogan. Ma, Bjari, shiko sa gjë bukur ajo atje. Ma, si është bërë Tirana, ua. Inshallah kalojmë shpejt. Hajde qa dogane, mos e afut të kotë. Kushtë në ndoloj në dogane, o bori dhe jo si kur. Tanët janë të gjithë, mos u bëj fare, tak, tak. E gjithë mërë, të shafati kam i dogan njerë dirë, i ftyrë. Ba, am kem e vete, mo. Semafor, semahape, direk, ba. Ate, inshallah, ba. Qa bukurira, shmë qi që kanë bërë, më qi që kanë bërë. A s'kam për t'ik, ma. Mirë, ju mirë? Shkemi. Mirë, falenderit. Ha, shikeni adhën, që problemi keni? Jo, erdhe nga jashtë dhe thash, ku makina nuk ka nëj problem, do me thënë, plaçkat vjetre, nuk ka nëj gjokë shumë me... A, një... Vetëm të lutem, mos na pengoshme. Nuk të pengosh... Sa më shpejt që të... Pa nuk të pengosh të një, po këtu është dogan, ka regula, ka disiplin. E para, do bëhet kontrol makine dhe kontrol fizikë juaj. Pastaj me gjë shpirt mund kaloni. Vetëm lutem mos na vono. Po nuk të vonoj, lutem shumë unë. Çka vjetra ka se s'ka ne gjë. Po kupton, po. Prandaj po them vetëm mos na vono. Po kuptoj, po më ti mos u vono dash mund tash kontroll makine, kontroll fizik dhe mund kaloni. Rof. Ju lutem shumë dash. Rof. Po ja pa nuk kanë çet. Uno. Uno. Karamele. Karamele gjithë ditën këtu tha goja, futu. Vitezoj me anë pa gjën dorë të sizë, jemi shqiptar, jemi njerëz apo jo? Ë? Po. Një tjeta, ju lutën duhet zbrisni, sepse do të bëjmë kontrolin e makinës dhe kontrolin tuaj fizik. Po, këto janë rregullat e doganës. Me vërtet? Po. Po, marë zotin. Me një herë. Ju faleminderit shumë. Qa më bëhë këjna, qëmeni, pëjse? Marove! A marove, o sotri! Qa patë ti, pëjse? Një. Qa patë ti? Falë. Lë. Fot. Gjithu i gju. A ti kim në? Urdo? Dikim ne. Kujtë me e fudhe, po bagajshë. Shime dhe bagajshë, mosoj gjumi bagajshë. Në regullë, këllo, urdo në këllo. Qa të këllo? Sa të prejke i qikësës? Prejke pakërës, o që femënë? Për të shumë të prej kontrolë të tëri? Hajde, hajde, hajde. A da i gjitha të duar, manës? Për një minutë dojnë të të këllo duar, do një të këllo një për jo. E, ku e futurit jo? Do prej kontrolë të tëri? Mjaft, ma mjaft, ato më t'ja i qëfare!
Dene të shime banë se e kjitë në zetë. Hajt pra kanonë, nisëm, hajt. Intereson që farë ti për qini. Ti. Se më nge, unë jam po për kërë së ne.